një person i cili keni qenë shumë pranë ti, botues i ti, çfarë do të thotë për ju kjo ditë? Të jemi sinqert, sa e që më ka shkuar mendja që një ditë e tillë do të vinte, mua më kujtohej Rinasi, avioni që zbriste nga Parisi, që sillej Kadaren, që zbriste nga qielli, mas një muaj që e përcilja përsëri dhe e ndiqe me sy derisa avioni zhdukej. Dhe në një farë mënyre më duke sikur ai është një planet i tjetër, nuk është me ne. Dhe në këtë pikpamje kam menuar që kur do ta ndjej që ai s'është sepse ai është diku. Dhe kjo diku sot quhet pantaloni lëndësis botërore. Për këtë duhet të jemi të gjithë të qartë, të qetë, ai ku fizikisht, por vepra e tij e klasit të parë është pasurinë më e madhe që i ka lënë këtij komi, po kjo do kupton në brezat që do të vinë. Çastet e fundit të jetës tij i kalojnë në Shqipëri. Si e kujtoni ju takimin e fundit që patët me Ai në Shqipëri nuk ka kaluar çastet e fundit, ai ka afër 5 vjet që rri në Shqipëri, iku nga Parisi. Ishte një moment shumë dramatik kur më lajmëruan që do të veja më herë se diçka kishte ndodhur. Kër e pashtë të shtrirë dhe koridorë në atë koridorë ku kështë qenë shumë herë dhe shikoja gjemo në kam të qeshur, solid, që duke që kur zotike nga kjo botë, e morëm në ashensor e venose, sigurisht në karrike, se imagjinoj ishte gjendje gati i ngrirë. Hipë në ambulancë, një ambulancë do thojon shumë e thjeshtë, pa në impjant që mund të vinë ndimë, të sëmorit, dhe me zorë kemi të qarë rrugët e Tiranës, ku me gjithë se ullurin të sirena, njëzit sapshin në rrugën, dhe sa më rritën në urgjensën e qenës spitalore, dhe nga pak sa hape i dera, më të shikoje mobilizimin e matë të mjekve, e rrëtë krevatet e ti, që ka të regonë, se ditë shka, jo e mirë, po ndote, dhe sa heshtë i gjithë shka. Bujara, kemi diçka, një dorëshkrim të papublikuar, diçka që mund ta kemi dhe me zita presim në ismen kadare? Nga vetë në tyre kadare, sa e ku nuk të regonë se qëfar kishe në do, qëfar kishe duke shkruar, kur e kishte nisur dhe do të bashkënonte me botuesin, ti kuptoj që një vepër e re ka nisur. Por, dhe e sa i s'ta ka sjell, a i nuk të regonë, se të është jam supersticios, të është nuk të regonë. Dhe mund të ketë, ndoshta gjenia e tij nuk mund të rinde pa krijuar, dhe shpesh herë kam pyetur në ditë të ndryshme, në momente të ndryshme, i qetë, i paqetë, duke pirë kafe, duke ecur, se vërtet, a ishte duke shkruar? Po më thoshte të shkruaj, pastaj e cënesme për gjenjë shtronte. Por ajo që u mendoj sa i kalon, ishte diçka që i ka nisur tek Kafe Rostan, një liber, është kapitë që qënë mozaikale. Aty janë ca tekste si Dijon, si Qevajire, të shkurtra, të kondensuara, brilante, dhe ndoshta kjo bëhet sepse mosha ti, talenti ti i madhë, bëhet që t'i api të tila mrekullira, por edhe nuk zjatë shumë se edhe ato duan fuqi fizike, duan... Jam i sigur nga këto kalë, se shpesh më thoshe po. Një ngjarje ke i venirja, një takim, një fytyrë gruaja, një diçka tjetër. Shpresoj. Tash nga nesër tuti e zonja Kadare me dy bija të kam të drejtën. Zoti Hudhri, dhe një pyetje tjetër, ju thatë një ambulancë pa ndim. Çfarë doni thoni? Më duk mua, sepse më kam parë që ambulancë do të kenë implantet e tjerë. Më duk sikur s'kishte, ndoshta ka bëj. Nuk është se kjo do të sillë ndryshim të madh. Unë po them ai rreziku ku sot në Shqipëri ti ke një urgjencë, ty s'hapin rrugën. Kështë një fatkesi e madhe. Unë e ndjeva ishte me shofer, i cili gjithë kohën shante dhe gjithë kohën thoshte, kjo është e përditshme. Nuk e di si mund të zgjidhe. Kjo është alarmant, nuk është fjalë për Kadarin. Them për çdo kënd që ka një hap të tillë. Kishte mjek në ambulancë, kishte aparaturë të ishte një, po kjo ishte, po mjetë e kjo pak rëndësi, mos e kam në aspektin shëndetësor, por unë ju falenderoj shumë media, e cila ka qenë aq e vëmendshme ndaj një figurë si Kadare dhe unë e shoftë si një fazë të re të leximit të veprës së tij, kur autori tashmë na shef nga lart dhe jam i sigurt gjithë do jemi të qetë dhe